Teiseja kapitulli 30, vargu 18, ledzojmë. Prandaj, Zoti do të presë për t'ju dhënë hirë, pastaj ai do të lartësohet sepse jerdi keq për ju, sepse Zoti është një Perendi I drejtësisë. Lumë të gjithë ata që kanë shpresë tek Perendia. Pra këtu thuhet se Perendia është I drejtë, sigurisht, dhe të bekuar janë të gjithë ata që kanë shpresë tek ai. Ai sigurisht do të lartësohet mbi gjithçka, por këtu thuhet një fjalë shumë interesante, sepse Zoti do të presë për të na dhënë hir, për të na dhënë bekimin e tij. Pse duhet të presë Zoti kur ai është I gatshëm për të na dhënë? Sepse ne duhet të kthehemi nga rrugët tona, duhet të pendohemi me të vërtetë, kthehemi me zemër tek ai, ta ndjekim atë dhe ai është gati duke na pritur për të na bekuar, për të ndryshuar jetën dhe për të dhënë kuptim gjithë qenies tonë. Prandaj të kthehemi direkt tek ai.